Rusia dhe Ukraina kryen një shkëmbim të madh të të burgosurve të mërkurën, megjithse 190 prej tyre që janë kthyer tashmë në shtëpi. Ky është shkëmbimi i tretë i tillë gjatë 7 javëve të fundit pas negociatave të ndërmjetësuara nga Emiratet e Bashkuara Arabe. Presidenti Volodymyr Zelensky tha se të 95 ukrainasi që u liruan ishin trupa të ushtrisë dhe falenderoi Emiratet e Bashkuara Arabe për ndihmën e tyre. Ministria ruse e mbrojtjes në një deklaratë në Telegram tha se ushtarët e kthyer do t'i nënshtrohen ekzaminimeve mjekësore dhe riabilitimit fizik dhe psikologjik. Ajo tha se trupat e liruara ishin përballur me rrezik vdekjeprurës gjatë kohës së qëndrimit në Ukrainë. Kievi ka siguruar deri më tani kthimin e 3405 personave nga Rusia, që nga fillimi i pushtimit rus në shkurt të 2022-shit, the Komiteti Koordinues i Ukrainës për trajtimin e të burgosurve të luftës. Komiteti tha se 7 oficerë dhe 88 ushtarë dhe rreshterë u liruan në shkëmbimin e fundit, dhe shumica për tyre ishin në duart e Rusisë që nga viti 2022. Komiteti postoi një video që tregonte trupat ukrainase duke hipur në autobus për të kthyer në shtëpi, ndërsa brohorisnin. 23 prej të liruarve ishin pjesë e mbrojtjes tremujore të Mariupolit në detin Azov dhe u kapën nga forcat ruse në maj të 2022-shit, tha komiteti. Shumë ushtarë ukrainas të kthyer vuajnë nga pasojat e plagëve të tyre dhe kanë sëmundje kronike që kërkojnë trajtim afatgjat, tha paneli në Telegram.